Në Durrës prej 3 ditësh ka nisur faza e parë e procesit të vaksinimit antikovid, i cili po kryhet në ambientin e ballatit të sportit Ramazan Njala. Në listë përveç personelit mjekësor janë edhe të moshuarit, fillimisht mbi 90 vjeç, për të vijuar më pas me grup moshat e tjera. Të pyetur për Adrianet, pensionistët shprehen se nuk e kanë lajmëruar për të bërë vaksinën kundër COVID-19 deri tani nga mjeku I familjes, ndërsa nuk e përjashtojnë mundësinë edhe të diferencimeve, pasi për ta është I paqartë se si bëhet përzgjedhja. Rreth 650.000 pensionistë në vendin tonë përballen çdo ditë me problematika të ndryshme, ku më kryesoria janë të ardhurat e pakta mujore. Ky moshuar, jo pa ironi, pohon se shteti ka bërë shumë për këtë kategori, ndaj I janë mirënjohës. Jo, po na shkinë bobë, do bëjmë kur do hanim, kur të thotë shteti jonë mirë, sa shteti mirë shumë, ka këtë shteti na ka bërë gjithë mirë dhe ka bërë. As gjë s'ka bërë fare për ne pensionistët.